E pazakontë. Burrin e kishte shtruar në spital, gruaja vishet si mjeke dhe shkon bën së kësë me të. Ju lutemi beni subscribe, Essato. Në Padova, një grua 40 vjeçare u maskua si mjeke për të kontaktuar partnerin e saj të shtruar në urgjencë dhe për të bërë seks me të. Gjatë efuzioneve dashurore, ajo u befasua nga një infermiere e cila lajmëroi policinë. E etur për të takuar partnerin e saj, gruaja u shfaq në spital. Ajo donte të arrinte në dhomën ku ishte shtruar partneri i saj, por u largua nga personeli shëndetësor që e ftoi të qëndronte në dhomën e pritjes. Megjithatë, ajo nuk u dorëzua dhe zhvilloi një plan për të arritur qëllimin e saj. Ajo u vesh si mjeke dhe, duke kaluar pa u vënë re mes reparteve, arriti tek partneri i saj. Këtu ajo hoqi një pjesë të rrobave të saj dhe filloi të bërë marrëdhënie seksuale me partnerin e saj në pamje të plotë të pacientëve të tjerë të shtruar në spital. Gruaja u ndalua nga efektivet e policisë të lajmëruar nga personeli mjekësor. 40 vjeçarja më pas është shoqëruar në komisariat.